Mund të marrim një gotë me ujë dhe të shtim pak kripë në darkë, ta trazojmë dhe do ta mbajmë te komodina që flejmë. Atëherë dhe do flasim mbi atë, gjithmonë vejmë qëllimin asaj, që kjo gotë me ujë dhe kjo kripë të marri energjinë negative që kam patur deri tani. Po ça thua me motër, ça thua? Ça thua? Ja nuk duhet të kisha unë energji negative, ja s'duhet të kishte njeri në botë. Do thuash pse ti? Mirë energji negative, po edhe sy kemi, sa bëhemi të bëjmë një gjë të mirë të bukur, jo më vlla del. Shikoje ku jam unë zemra. Ujë me krip thua ti. Shife, shife deti atje? Ja, aty e kam shpinë unë. Deti ja ku është. Ça ujë me krip me motër, kam ujë me krip bollek afër dritares, mu aty. Biles e vjen era, era, jod jo. Edhe prap se prap, energji negative kam, mësysh kam, sa he bëhem bëj diçka, ke dëgjuar llafin ti, një herë bën dasëm fukaraja, ça dallë, ashtu jam dhe unë. Ti të thoj merr ujë me gotë me po ku del një gotë për mua, për gjithë atë sy që kam unë, një gotë ujë me krip. Ja me deti kush aty. Kam gjithë atë det aty. Apo s'dini ça të thoni. Ma mirë ujë gotë me krip këtë. E verte derti dhe të marrë energji negative, largon syre, mos ke sherri. Ne na plasi sherri për ditë shpi. Ngelëm duke porositur rrecka në ata, online. Sherri madh. Nuk më duhet më një det, as një gotë. Oqeanet e botës rrezik edhe prapë se prapë nuk pushojnë sherret.